Ne, Midonaj, peshku më i freskët këtë besoj e njini, peshku më i freskët, raki edhe peshku, op, pa, pa për tipur. Televizi, është i gjallaj. Pa, pa për rakin në bark, ohoho. Midona, shise që bëhet, peshku më i freskët në qytet. Edhe më i miri, paf, urdhë, buq, ka abdale, e ka ngron, nuk gënjeu.